I just had to say, oh la la, we should get acquainted like, oh my God, I don't speak your language, man. Yeah, hola, make your body say, hola, make your body say. Apa. O zoti ma çfarë fillon zash papame. Pap. Vjen zëri. Po fal, në qoftë se ja e remikson nga DJ Tiesto, mund ta kërcejnë vajzat këtu. Po, do ta kërcejmë. Me shikim të djeg si prush, ndaj më thrasin Xinxilush. Çaj thonë në Xinxilush tani nga krahët e juja. Me shikim të djeg si prush, ndaj më thrasin Xinxilush. Lere të si bot se kena pun tjera. Jena i fije ma poshtë, o marsha. Jena në Shkodër, në 89-ën, bashkën palatet me kontribut vullnetar. Artistik jam i gjerin atë kohë, ban palatin, merdhe zotria, bukur fort, kishte një kredi për të shli, para do kohë, shleo kredi, në erdi puna me marë, hipotekën. Certifikat e prodësisë, bravo bur, atë që është, ajo është, super. Nana, ajo është... Mas kaq viteve kursime, me gëzim shkon atje. Shkon atje dhe i thajnë atë, ja thët më gjashtë... Takon gëzimin aty dhe gëzimi i thot që nuk bëhet. E takon gëzimin i thot, gjaqë mbje keqit prish gëzimin, po, je i pak gëzumë sot, thot se... Ka një problem me kojshien tëtë. Që problemit, marë? Ajo është në shpit vetë, unë jam në shpit time, ja, shika si është puna, tha. Duhet mi marë firmën këjshijes, që ashtë dakord këjshia, me marë ti për të timin hipotekor. Excuse-moi, se të lutem? Pa këshur thot kë hipoteka, drejqin një ose? A se dukem drejtor hipoteke ta? A kanë bëne gomarlik aty për e në për letën e për hata? E kanë ba një... Cufe, e kanë ba një kështë... Si i thënë në Shkodër? Gomarlik. Ja, gomarlik. Ashtë i qikë ma trash. E kanë ba një... Faj për shme një, po s'me e them do të. Pra, e kanë ba një... Me nërë të e... Pa ne për them. Dijeni pa kapën e parë, dijeni. Sot qytetin e Shkodrës, ndodhem në lagje Naim Gjulbek, do t'i drejtohem familjes Nabolli, ku kjo e fundit ka një problem me ZRPP në qytetit Shkodrës. Unë jetoj në këtë pallat që në vitin 89, pallati është bo me kontribut vullnetar të nërmorës artistike dhe këtë shpima ka dhonë po nërmorja, dhe në përmes endit kombëtar të banesëve kanë moni kërdi të bonë zbotuar me afat 25 vjeqar, na është përpjestu për familje, dhe unë nuk kam pas mundësi deri vjetë për me shlyat kredit plot për me morë tapin, vjetë e kam përfëmue, endin kombëtar më ka dhonë flet blokimin, e kam qu një hipotek, dhe hipoteka më ka dalë me koncesionin, me përgjigjen, mas aplikimit e pages, që është bani njollë në hartë, dhe ti duesh o me i marë deklarata kojshis në katë parë që ka 2 dhoma në guzin një zvatës, që unë asë nuk kufizohem me ta, asë nuk kam punë me ta, asë nuk jam me qirate aj, asë që kam blesh shpina tina, dhe nuk kufizohem me ta, kështu që aj ka drejt edhe mësë me midhonë deklaratat, edhe me midhonë thot i kam fëmijë në përbotë së mund i bje për i deklarat të ndën këtu. Nërsa, rruga tjetër që aplikojnë ata, thot me hapë gjysh, unë nuk e di se me keme hapë gjysh. Që lidhje kam unë me këshin, bile një rast i kam thonë një hipotek, edhe me në tjere, që e kam qua aty, po sikur me kënë gjakun, nuk jam gjak, e s'kam kur farë kërë viti me ta, po sikur me kënë gjak, unë e mos me folë me ta, si t'ja marrë deklaratat, s'ka me reti si hipotek deklaratat, pse t'ja marrën? Njollën që thonë ata o banë hartë, i kam thonë me riletat, që në ekspertizë, në qofë se dalin që gabimi është jemi, që në mund burg, anë kundët, ku se ka bo gabimin, ta shtynë gabimin, shkojnë burg për veti. Ti do vetëm thjesht atë që ka takon, certifikatën e pronësisë. Unë duhet vetëm certifikatën e pronësisë shtëpisë teme. Shkërkoj asë gjë ma tepër. Pra hipoteka i thot, meri firmën kojshis, ose hap gjyq. Pritë e zotë rezikun. Se më duke hap gjyq, po si ju ka një bi fjalla gjyq në majtë gojës me njërës. Një sekund. Po pse duke hap gjyq me pa kullë lekë? Ka një procedurë shumë interesante hipoteka, të lutem. Hipoteka ka një procedurë interesante, më shkput kjo kopsa pare se mërthej do të. Atë mërthej vetëm të dytën. Bjerja i qatal. Të mërthej vetëm të dytën kështu. Bjerja i qatal, i paramant, bjerja. Atere, hipoteka është institucioni adekuat që ban gjithë regjistrimin e pronave. Ajo ban gjithë,
Ja, më gjëse shumë e rëndësishme. dëgjoj. Pra qytetari në Tiranë nuk ka kur farë gjaje ndorë me shkujt metrat apo hartën apo gjonat e tjera. Pra që ta kuptosh ti, zë Gomajt, bashkë me mu këtu 2 herë në kam, është faj hipotekës. Po, me gjë faj ka bo hipoteka e thot, a me meri firmë këjshijes, që ke që pëse Ti e the tani këtë gjë, për me mbo me kuptu mu që është faj hipotekë. Po, sigurisht minon. Po, sigurisht. Po, çfarë ka qytetari është në shtëpi vetë ka pagu kredin mu të jo, qytetarit hapi gjyq. Nese, pa vajtë ke gjyqi, vajtë me takum këjshijen, zojnë gru. Zotin Abolli, na tha se ka një problem me ty për çështje hipoteke. Çysha shmoj ta marrësh? A qa problemi ja? Di gjën se qa është, as kur gjën, edhe kësë din me diftu, edhe unë. A nga tru hymja ti atje, me hymjen te me këtej. Unë e kam hymjen i to, si që kanë ba, si kanë ba, të më thonë që ne i në krejt tërthor palatit. Ti a ke hipotekën tane? Unë e kam marrë, e kam privatizu shpinë, ka vite, kështu që unë për vedi s'kam asisëm. Ky ka, ata e kanë bë gabimin, vinë të ndreqin gabimin dhe, se ne i në plesh. Mos ta kanë ardhur ndonjë ditë atë hipotekës, të kanë kërku në i firmë, në i gjë? Absolutisht asiherë, absolutisht asiherë. Domethënë, edhe më zëtë një jam ka kërku. Domethënë ju jeni të vetëdijshëm që ju të dy s'keni punë me njëri tjetrin. Absolutisht asison, s'kam asison, as me një, as me këtë, as me as një këto. Kur që ka bë gabimin, vinë të gjajnë vetë. Ne jena në shpi, kam thënë zëtnis, vinë kur dënë, në shpi në gjajnë, dokumentat i kena, vinë në gjajnë gabimin, ata s'losin vendit, në s'kena si sa më njëni tjetrin. Zojë ndërin. Ta shti, një që shqiptarë të futu në shërë vetë me njën vetë. Ta shti të futu dhe shteti në shërë me vetën. O plak, është një... Në faktë, sepse për te humorit dhe për te shakas, të gjitha këtë letrat i ka bo vetë ZRPP-ja e Shkodrës, pra hipoteka temi e Shkodrës që ta kuptoni. Ajo e ka bo gabimin të që thotë jo merë firmë ke këmshia, ose hap gjyq, ose diu 1001 gjëra do thotë që të gjoje. Është vetë drejtori institucionit i cili thotë shiko, ose të bëj një deklarat notariale vetë pra të paguajt sa para plus se ka bo gabim hipoteka, ose të hapi tash ta afishoj afatin 45 ditor dalin afishim dhe ai që nuk ka probleme, që ka probleme vit ankohet, po nuk do ankohet njëri se keni bo vetë gabimin, kush do ankohet? Pra duhet presi qytetari prap 45 ditë për gafën e hipotekës. ZRPP-ja, nuk e qëndet një grup pune për ta pajtë pune dhe për ta... Ai grup pune se ka bo lom shmua vetin, pra që grupi pune? Po që i grup pune tjetër të vita shoj dhe ta zili këtë pune. Vajtëm në ZRPP. Vajtëm. Karaj filat shika Shkodra. Hajtë pra në ZRPP të shi, hajtë. Do t'i drejtohemi ZRPP-s së Shkodrës për të pyetur lidhur me problemin e zotit Abolli, pasi edhe në bazë të një përgjigje të kthyer me datën 14/11/2017, thuhet se ndodhur në këto kushte për të vijuar realizimin e kërkesës tuaj në mbështetje të ligjit numër 33, fraksion 2012 për regjistrimin e pasurive të palujshme, neni 63 dhe 64 është e nevojshme të realizohet korrigjimi në hartografi. Çka do të thotë që gabimi është bërë nga punojësit e ZRPP-s. Në këtë rast, çfarë ka qytetari? Për më tepër do shkojmë të kërkojmë informacion pranë ZRPP-s. Përgjigjja është marrë zyrtare është me firme me vull, ku ja është kërkuar qytetarit të paraqesë deklaratën e korrigimit të pozicionimit. Ngatrimi mund të ketë ndodhur, por zgjidhja është kjo. Nëse qytetari e don që t'i kryet më shpejt pra për të fituar afatin 45 ditor, mund paraqesin deklaratat. Në të kundërt, nëse s'paraqes deklaratën e korrigimit, ai gabim është bë. Ne avancojmë korrigjimi i gabimit, prandaj quhet afishim 45 ditor për të korrigjuar gabimin. Personat përgjegjës hap pas hapi do të kenë përgjegjësinë e tyre ligjore. Çfarë lidhje ka qytetari në këtë rast? Kujt mund të jetë në hasnori me komshin dhe nuk e merr dot firmën tek komshia. Si zgjidhet? Prandaj është afati 45 ditor i afishimit. Vjen qytetari këtu, thotë që deklaratën nuk e sjelli dot, pastaj ne veprojmë në hapin tjetër nëpërmjet afishimit. Bëjmë verifikimin përkatëse, bëjmë korrigimin përkatës. Zot, oj non, bukur, fra, orda. Firmat i bën qytetari, gjyqin e hap qytetari, avokatin e pagun qytetari, komshitin let qytetari, po ZRPP-ja çfarë bën këtë? Bën gabimin e letrave, që ti të shkosh në gjyq, e shikon çfarë bën ZRPP-ja. Po. Ndërkohë, sigurisht që qytetari na falenderon, genën, stopin për zgjidhjen, sepse vajti në momentin e deklarimit afatin 45 ditor. Po që duhet presi prap 45 ditor, duhet bëj procedurën sportel paguaj dhe 1 lek për një gabim miq nderuar që është i vetë ZRPP-s. Shikojeni pak, shikojeni.
Ky është edhe zoti Nabolli, i cili ka probleme me ZRPP-n e Shkodrës tani, cilat janë hapa që duhet ndjekim që zotëria më në fund t'i gëzohet atij vërtetimi hipotekar. Absolutisht po. Zotëria nëse ka të pamundur për të marrë deklaratën e korrigjimit të pozicionimit të objektit, ne kalojmë me afishim 45 ditor. Është zyra e regjistrimit pasurive të Shkodrës ajo që inicion procedurën e afishimit, pra për të zgjidhur këtë model ngërçit. Atëherë fillojmë këtë procedurën me afat 45 ditor që edhe ne jemi prezent, sepse normalisht u desh që stopi të vinte dhe më pas të bëj një lëvizje. Komshia ndoshta me të drejtën e vet thotë unë nuk ja jap, sepse nesër pas nesër nuk di se si ndryshojnë ligjet dhe vazhdojmë procedurën 45 ditor që sot të lutem duke qenë apo është e pamundur. Do të diskutoj tani me juristin përkatëse do të. Okej, fillojmë procedurën që sot. Një sekondë. Po. Ju informoj tash. Pritni këtu pa më. Po, patjetër. Hajde presim. Atëherë, çfarë u vendos? Atëherë u vendos me që qytetari donë që të kalojë në procedurën e afishimit 45 ditor, të vazhdojë të sportelit bëj aplikimin përkatës dhe ne procedojmë konform ligjit. Tani, drejtor, e gjithë kjo ishte faza e procedurës. Pa, kjo është startimi i afatit 45 ditor të afishimit. Vetëm një pyetje thjesht kam. Mjaftuan vetëm 5 minuta për të mbaruar gjithë të procedurë. Ku ishim 4 muaj? Ajo çka ka ndodhur deri tash është pjesë e problemeve të sistemit të shkuar. Zoti Nabolli shoft buzëqeshur. Faleminderit për emisionin Stop. Ju rujt zoti, ma në fund vetëm për ju se mu kthy kjo buzëqeshje. Se nuk ka pas sonze. E rëndësishme është që gjërat u vunë në rrugë të mbarë. Ju faleminderit shumë, po mos tishë ju nuk do të kthete në rrugë të mbarë. Faleminderit. Ju rujt zoti madh inshallah. Faleminderit. Shumë faleminderit. Deshti zoti. Nese Deshti zoti. për te kësaj qytetari do presi 45 ditë. Ani hebu, do presi ai është, ja ka ba halal, Kabul ja ka ba. Ka dash zoti që ka ardhë gena për Amerike, ka dash ti madhi zoti. E solli Trumpi me rregullu do punë. Se kishte mike për lesh, kishte mike bukur. E megjithatë, për te kësaj unë vërtet dua një dorëgjitje për gjithë drejtorët e ZRPP-ve nëpër Shqipëri, për të Tiranës, për përgjithësin, për ata punonjës që punojnë atje, edhe një tërheqje veshit madhe për ta punonjës që se kuptojnë dot që gabimi më i vogël i tyre ja kur shpije konsekuenca 45 ditore ose mos marrë certifikatas, ose në ca që janë ngulitur në tru që thot ambientet përbashkëta, po është kjo pjesa që si afet fare se i ka fut partia, pum. Për gjithë ju që me sekrecione flava me miliruar, medikamenti më i mirë sot në treg për ju që keni probleme me kohë me sekrecion. Oni, pride ono, apo e do me kokrat, jo ke s'ka problem. Se oni e pi me drejt me ka kohë shumë. Alesja nuk po njihet, se Alesja do vetëm olidrohotin. I dhëm pa koga Alesja gjithmonë. Po nuk të shkakton për gjumja, Alesja. Nuk të shkakton për Se gjumja. ti e di, kur je për gjumur ti? Është dhe anti-alergjike. Fejmë vetëm pas pak. 067 220 88 88. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.